Përshëndetje, sot kemi asistuar prapë në një skenë të prishjes së seancës parlamentare, e shoqëruar kjo edhe me protesta nga jashtë të mbështetësve të rithemelimit. Jemi në një situatë kur opozita në fakt është në një ditë të keqe, pavarësisht se ajo duket më e bashkuar se kur, sepse një pjesë e konsiderueshme e deputetëve të Partisë Demokratike të dikurshme kanë kaluar me rithemelimin, ndërsa Partia Demokratike e Bashës ka mbetur një njësi e cila nuk po i ndihet zëri, nuk është e dëgjueshme. E me gjithatë, vihet e re së pari për nga pjesëmarrja në miting që mosha mesatare është diku te 60-70 vjeç. Janë njerëz të cilët e duan Partinë Demokratike, Berishën, janë idealistë saj, por që gjithsesi janë të mërzitshëm të pamjaftueshëm që të bien ndryshimin, madje veprimet e dhunshme nga disa prej tyre të disa grave në moshë. Prania e deputetëve të cilët janë të konsumuar, në të prania e figurave mbështetëse të cilat janë të stër konsumuara, natyrisht që nuk e bëjnë ndjellë se për asnjë lloj elektorati, e aq më pak për elektoratin Tiranës. Është një përplasje e dëshpëruar e opozitës e cila përballë problemeve të rënda që ka qeverisja e Edi Ramës, përballë sulmit të rënd i cili shpeshherë bazohet në fakte nga ana e opozitës, e bëjnë të pabesueshme për vetë faktin se kush i përfaqëson këto sulme. Ndërkohë që Rama duhet të ishte në një pikë të vetë dobët, Rama është në momentet e tia më të mira. Sësi, pse, për arsye se Amerikanët e shohin si alternativën e vetme në Shqipëri, për arsye se pse pushtetit jep mundësi të luash me çfarë të mundesh dhe me interesat më dhaja geopolitike, Rama ja ka dalë që të krijojë një grup mish që janë të fokusuar pikërisht ai, që mendojnë që vetëm Rama është i aftë qeverisë Shqipërinë. Po filloi këtu me Macronin, i cili duket që ka edhe një lidhje personale me Ramën, më ka bërë një vizitë zyrtare në Shqipëri, por ka ardhur dy herë në Shqipëri. Është një njeri i cili po përpiqet që t'i japë zë Europës së pamvarur nga Shtetet e Bashkuara. Pra, është një zë i fuqishëm brenda Bashkimit Evropian, këtë nuk duhet ta harrojmë. Franca është zemra politike e Bashkimit Evropian, edhe për faktin se fuqia më e madhe ekonomike e Bashkimit Evropian, që është Gjermania, fatkeqësisht ka ende hijen e luftës së dytë botërore. Dua të rikujtoj këtu që jemi në prag të 80 vjetorit të mbarimit të luftës së dytë botërore. Sot jemi në datën e kapitullimit të një muaj mbas datës së kapitullimit të Hitlerit, pra kemi hyrë në vitin final të 80 vjetorit të luftës së dytë botërore dhe natyrisht që jo pa qëllim bëhen shumë dokumentar për t'ia kujtuar Gjermanisë se kush ka qenë. Dhe nuk është e thënë që këto bëhen pas sponsorizime nga Franca dhe nga Anglia. Pra, për të dalë të ajo ku neve na pikon çatia, Macroni është një figurë e rëndësishme. Franca është koka politike e Europës së Bashkuar. Gjermania, zemra ekonomike. Ky është mik i Ramës, Macroni. Figura tjetër është Meloni, e cila për arsye të veta politike, për arsye sepse po shikon të një lloj riafirmimit të Italisë në mezë, një mundësi për riafirmim të saj, e cila po ndjek një politikë agresive brenda vendit, duke e goditur të majtën dhe duke e dobësuar atë, e cila shikon të Shqipëria një mundësi partneriteti, ka një lidhje të veçantë me Ramën. E ku më mirë se në Shqipëri, një vend i vogël, shumë afër, pa shpenzime logjistike, mund të krijosh edhe një herë mitin e Mare Nostrum, siç e quante dikur Mussolini me Zëdheun. Një breg tjetër aq i ngjashëm me Italinë, dhe që aq mirë pritet Italia.
dhe kjo është Shqipëria. Pra, Meloni është një mikë tjetër e Ramës dhe asaj është miku i madh, ai që përcakton fatet, që përcakton trendet e botës perëndimore në Shteteve Bashkuara. Neve kemi parë një Blinken i cili erdhi në Shqipëri, pati takimin me Ramën dhe filli kuq që përshkon gjithë këto vizita që janë bërë të këtyre personaliteteve të botës. Jemi duke folur për fuqinë e pestë ekonomike që është Franca, pa për fuqinë e parë që janë Shtetet e Bashkuara, për fuqinë e pestë ekonomike, për fuqinë e gjashtë ose le të themi edhe të tetë botërore që është Italia mbas hyrjes në vallet të Kinës edhe të Indis, pra gjithë këto fuqi botërore, por që janë e para, e treta dhe katërta në dhe e pesta në boshtin perëndimor, janë të gjitha të lidhura ngushtësisht me Ramën dhe të gjitha këto e bëjnë të shumë të vështirë triumfin e opozitës, e cila gjithë ka si flamur të saj Fred Bellerin dhe shpresën që Mitsotakis si do ta mbështesë dhe do sponsorizojë një rikthim të Berishës në pushtet. Sinqerisht mendoj që Berisha e ka të qartë që nuk rivjen më në pushtet. Berisha e ka të qartë që amerikanët e kanë thënë fjalën e tyre dhe nuk e kthejnë jo për Mitsotakisin, po edhe për le të themi edhe për hatër të Bill Clintonit nuk e kthejnë, sepse janë vendime shtetërore. Kështu që e kuptoj, është një moment dëshpërimi i tyre, një moment i cili i bën shumë keq, jo vetëm opozitës, po edhe vendit, sepse vendi ka nevojë për opozitë, po s'kemi që bëjmë, se cili e zgjedh fatin e vetë, dhe si që thotë një fjalë e urtë popullore, ai që vret veten nuk ka pse e qanë asnjëri në xhenazë. Si gjithmonë, unë ju rikujtoj të bëni një pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga. Faleminderit që më ndoqët.